Pesë gjëra që nuk duhet t'ia fshihni kurrë mjekut tuaj. Nëse ka një vend që duhet të tregojeni plotësisht të sinqert, është gjithashtu edhe mjeku juaj, pasi nuk duhet t'i fshihni edhe sekretet më të mira për shëndetin. Nëse nuk tregojeni plotësisht të sinqert, atëherë as mjekët nuk mund të bëjnë punën e tyre për të trajtuar si duhet problemin tuaj. Një pjesë e madhe e vizitave shëndetësore mund të kërkojnë ekspozime të pjesëve të trupit, ndaj shumë njerëz mund të hezitojnë të ndajnë simptomat dhe shenjat e tyre me mjekun, por e vërteta është se janë mësuar me këto biseda dhe pyesin për qëllim të cilët është diagnostifikimi i dur dhe trajtimi i shqetësimeve tuaja. Tregoni me mjekun tuaj të sinqert dhe mos i fshihni problemet tuaja urinare ose të aparatit tretës. Vështirësia në defekim ose urinim, dhimbje e barkut, kapsllëku dhe aciditeti mund të jenë jashtëzakonisht shqetësuese. Mos evitoni çdo shenjë të mundshme. Tregoni të sinqert edhe për problemet të cilat ju duken edhe më të rëndomta.